E pra, si që dorë mbrojtje atëhere, këti vëndi, njerëzve të këti vëndi, familje të këti vëndi, ishin nevoj për mbështetje, do i dalin përsëri në mbrojtje njerëzve që kanë nevoj për mbrojtje në këtë situatë jashtëzakonshme, se sigurisht që kur them është një situatë e provokuar nga lufta, atëhere, ne nuk do të rrim duar kryq dhe të vazhdojmë ta trajtojmë këtë çështje si të ishim në një kohë paqe, pa tjetër. Por ama, duen disa orë për t'i vënë gjërat bashkë dhe duen planifikuar disa hapa që nesër të mos themi që dolëm komplet zbuluar se i harxuam gjithë fishekët me një herë. E kam thënë këtë dhe në kohën e pandemisë. Duen pa tjetër. Kështu që brënda javës, do me thënë brënda 20 orësh, ne do t'ju themi konkretisht se çfarë do të bëjmë dhe si do t'a bëjmë për të adresuar këtë problematik të nxehtë që e kuptoj shumë mirë, e kuptojmë shumë mirë dhe kush thotë që këta janë në një botë tjetër, flet për qartë, flet për qartë. Sepse për hirë detyres dhe për mënyrën se si e kuptoj unë detyres, një ndenjën më të matë që mund të bëtë njeriu të një vëndi nga populli vetë për të udhëgjur vëndin, unë nuk fle. Edhe kur të gjitha ta që na japin këto receta të gatshme fle. Dhe po për shkak detyres dhe po për hirë të mënyrës si kuptoj detyren, unë një, aq shumë shqiptar, aq shumë familje, aq shumë në detaje realitetin e njerëzve që çdo ditë përballen me vështirësitë, sa askujt, askujt nuk i është dhënë dot mundësia që t'i njoh dhe askush nuk mund t'i japi mua leksione për se si jetoj njerëzit, sepse unë jetoj me njerëz. Unë jetoj me problemet e njerëzve. Nëse nuk do të isha këtu dhe nëse nuk do ta jetoj kështu detyrën, për çfarë arsye do isha këtu dhe do dëgjoja këta që flasin e nuk dinë çfarë flasin? Për cilën arsye në botë? E pra, i dëgjoj dhe këta, i dëgjoj dhe të gjithë tjerët me shumë respekt, por në fund të ditës, në fund të ditës, përgjegjësia për të udhëhequr është një përgjegjësi që ngrihet mbi fakte, që ngrihet mbi të vërteta, që ngrihet mbi domosdoshmërinë që çdo hap të hidhet në mënyrë të sigurt, jo hidh kuturu një hap dhe pastaj shkon gremin, siç kemi shkuar në gremin ku kemi pasur njerëz të papërgjegjshëm në krye që thoshin u bë dedikos. Tani, për te i faktin se nafta është mall në tregun e lirë, dhe se qeveria si rregull nuk ka punë me çmimin e treg, sot, për dhe i sa themi, dhe unë e besoj këtë gjë, që ky vënd është në luft, do me thënë nuk është në luft vëndi në sensin që ka marë armët dhe ka shkuar luft, por ka ardhur lufta në këtë vënd. Dhe lufta ka ardhur me faturën e çmimit naftës në radhë parë dhe me të gjitha faturët e tjera. Pra ndaj, ne do të trajtojmë të situatë si në luft, dhe do të ndërhyjmë për të frenuar çdo tendencë spekulative me çmimin e naftës, duke krijuar brenda 48 orësh pjesë e planit që do të shpaloset i gjithë në 48 orë me një akt normativ me fuqinë e ligjit, një kuadër veprimtarie të jashtëzakonshme, një bord kombëtar të administrimit të karburantit, ku furnizuesit e vendit do të jenë në tavolinë me qeverinë për të bërë të gjithë transparencën e çmimeve në mënyrë të përditshme dhe ku marzhi i fitimit do të përcaktohet në atë tavolinë dhe nuk do të mund përcaktohet nga secili sipas shefit dhe ku do të flitet për të gjitha aspektet që nga grumbullimi, rezervimi, shfrytëzimi i depozitave deri tek pika fundore e shitjes deri në momentin e dytë sipas dinamikës së kësaj lufte. Ne nuk do të lejojmë që në pikën e furnizimit X apo Y me naftë të shfaqen çmime të pamiratuara më parë në bordin kombëtar të administrimit të karburantit. Dhe do të përcaktojmë masa drastike për çdo furnizues që do të shkel vendimet e këtij bordi super special, i cili do të jetë një tryezë e përbashkët vendimmarrëse e furnitorëve dhe e qeverisë. Për njerëzit në këtë kohë të jashtëzakonshme lufte, ku nuk është dita për të fituar, është dita për të rezistuar, ku nuk është dita për të ndarë, është dita për të bashkuar, ku nuk është dita për të thënë atyre që vinë tek pika e karburantit që unë s'kam çfarë bëj të nxjerr fitimin tim, po është dita
për t'ju thënë atyre që vinte pika e kormoranit, unë timin e bëra, do bësh dhe ti të ndër.